Me syt nga bashkia për një stre. Dhjetra familje nga lagje të ndryshme të qytetit të Durrësit vazhdojnë të qëndrojnë me orë të tëra përpara institucionit të bashkisë, me shpresën se dikush do të mendojë për ta. Pa një stre, pa të ardhme për ditën e nesërme, ata bëjnë apelin që institucionet vendore, qeveria, t'i kthejë syt pasi ndodhe në ulkryq. Do të sa kini që qëndroni këtu jashtë? 2 ditë. Çfarë të themon, shisat vram jemi. 2 ditë këtu. Na morën me autobus, na lanë makarona, na solën prapë. Se për makarona jemi ne? Ku e keni shtëpinë, çfarë lagje? Ne kemi mua atje ku prish ndërtesa, ke Kastrati, ke 17-a. Na ra ajo pjesa shtesës edhe na thanë ato policës s'lejoni ty një mo këtu, tha. Edhe ngelim jashtë, shkoni ke bashkia. Presim të shitë, vi o Vangjush Dako që është akoma, ose të vinë këto tjerët që janë. 2 ditë, motra vogël, plaka, smun. Presim pra të vjetë Dirama, kryeministri jonë. Më shumë po bëjnë tjerët për ne që janë shtetet tjera se sa e Dirama. Presim, ishala i vje keqë këti dhe të shofim të shi. Më mirë të ne jeshin shirit, atë i kim shpiton, po vdishim, majtë mi o pafshim. Jena më të sigur të pak në shpiton se sa rrim të të ftoftit. Ka dhe më përgjigje se ku do ju të shojnë, qërë do bëhet me ju? Me ne. Shkoj mrena, thot i kja ashtët, kaq. Ose të zihemi, kjo ka me të futemi në burg. Të futemi në burg, doni të futemi në burg neve. Kundështojmë policinë shtetin, edhe të vimë pëse kundështove, pëse e bone. Pëse të lej plakën, unë plaka s'mun. Që më duhet mu? A mone, kush do të vitësht, do kaloj ajo caku, se edhe ne quna të rijemi, do kaloj caku, do kapim në grushta me këto, do kapim që do kapim, do na fusin mrena, atë mirë pafshim. Atje ka buk, ka të fletme, ka çdo gjë. Zotëri, sa kini që qëndroni këtu jashtë bashkisë? Jashtë bashkisë kemi 2 ditë këtu. Edhe nuk po na përgjigjet asnjë. Erdhi tash tre natën këtu me familjen, po rrim. Ne jemi 3-4 familje ishim që na kthyt të mbrapsht, na çun te kasa ajo. Aty te kasa tha si sa i shoku im, ai familjari, që na qitën ca makarona koti aty. Me gjithë menë, nësë këna ngellë, se funit edhe qeni e gjeni co buk veta, kupton. Unë bush hoteli aty, tha nuk ka vend për ju. Edhe na vunë ato bus tjetër, aty na qëjtë e Valja, të hotel Valja. E hotel Valja i kishtë era Valja ta mamo, së ishte plaske. E atje nuk ndjeshtë të sigur? Nuk ndjemë, sigur, ta asë një familjar nuk u fut aty. Ikëm tërë familjar, ikëm në prunë këtu. Tërë natën kemi këtu i këtu. Ta shi vinë këtu fugonat. I marrin kokra. Ta shi o plasmisia këtu, ku shërliku e daja të senet, ose qa janë këtu, ose racizmin, pa e thomim të funit. Qa racizmin, tjetë për racizm, hajtë se pëjshemim gjithë. Qarë të thoshe tjetë përveç atyre që të... Tjetë për racizm, e dim ne qa bëjmë këtu. O e shemim ne tjetë për kjo për racizm, e shem gjithë këtë si që është. Edhe futën burë, gjdo gjo e bëj. Gjdo gjo më e bëj këtu. Se thëjmë pëse pëse po largohen shqiptarët, po do largohen për shqiptarët se po vdesin. Sigurt nga Dirama, nga Vangjush Dako, nga i Dutët. Mos e bofshin pik në ajrit, ka ishdi me të thëmë.